kërkesë ditën e ndjeshme nga presidenti i Republikës për hetim ndërkombëtar për çështën e teatrit. Ka qenë ky element pjesë e diskutimit sot, kishte një qendrim nga ambasadorët për këtë? Hetimi dhe vënia para përgjegjësisë e atyre që bën të krim makabër, jo vetëm kundër teatrit, por kundër medias, kundër artistëve, kundër aktivistëve, kundër opozitës, kundër qytetarëve të pafajshëm. Hetimi i tyre është një kusht i patjetërsueshëm dhe një zotim i imi, i cili do të bëhet realitet vetëm atëherë kur vendi mos ketë një qeveri që kontrollon prokurorinë dhe kontrollon drejtësinë. Për hetimin ndërkombëtar që ka kërkuar presidenti, absolutisht nuk kam ndonjë kundërshtim. Nuk e di se sa i mundur do të jetë në këto kushte. Do të kishte besueshmëri, do të sillte besueshmëri, por një gjë është e sigurt që me këtë qeveri ky krim as nuk mund të hetohet dhe fajtorët nuk mund të dënohen sepse fajtorët janë vetë qeveria, është vetë kryeministri. Zoti Basha, një sqarim. Po doja do të kthehet tek Këshilli Politik për këtë iniciativë. E bëm të qartë që ne e kemi imperative zgjidhjen e krizës përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme, një orë më parë ta çlirojmë vendin nga kjo zgjedhje, e cila ka ardhur si rezultat i zgjedhjeve të vjedhura nga krimi, nga oligarkët dhe nga ky pushtet. Ne kemi treguar vullnetin ton me propozimet tona. Nga ana tjetër nuk ka patur vullnet, ka patur vetëm një përdorim si fasadë procesit. Ndaj e kemi bërë qartë që opozita nuk mund të jetë fasadë. Ne kemi investuar kredon ton morale dhe politike dhe përgjegjësia për mbarvajtjen e reformës zgjedhore dhe për çuarjen e saj deri në fund, në veçantë sipas afateve që u shpallën para një javë, është tërësisht e Partisë Socialiste. Fasadë nuk mund të jemi. Zoti Basha, edhe një pyetje të fundit, nëse mundeni, nesër ka një tjetër protestë nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit. Do të jetë jo vetëm strukturat e Partisë Demokratike mbështeset, po juve do të jeni më në protesta? Opozita do të jetë në krah të çdo proteste. Natyrisht do të jemi në krah të protestës nesër. Faleminderit. Patjetër. Dje janë bërë thirrje gjatë protestës për të mos patur politizim. Si lexoni ju këto thirrje të artistëve? Shikoj, thirrjet në protestë dje kanë qenë shumë qarta. Kanë qenë thirrje për ndëshkimin e krimit, kanë qenë thirrje për largimin e Erion Veliajt, kanë qenë thirrje për largimin e Edi Ramës. Këto thirrje nuk kanë ardhur nga opozita, ndonëse janë objektiva të qarta të opozitës. Kështu që unë përshëndes konsensusin e gjerë që po krijohet, që shkon përtej rradhave politike. Pastaj i quani thirrje politike apo nuk i quani thirrje politike, është çështje definicioni. E rëndësishme është që qytetarët po e kuptojnë që shpëtimi vjen vetëm duke larguar këtë keqbërës. Që ky është e keqja e Shqipërisë. Ky shkatroi teatrin, ky po shkatron Shqipërinë. Siç shkatroi teatrin, ka shkatruar ekonominë. Siç shkatroi teatrin, ka shkatruar shëndetësinë, po shkatron vendet e punës. Ka shkaktuar mjerim ekonomik kudo. Mjerimi ekonomik po thellohet. Shqiptarët pra e kanë kuptuar dhe janë të qartë më shumë se kurrë se largimi i kësaj të keqe, largimi i Edi Ramës është shpëtimi shqiptarëve, është shpëtimi Shqipërisë dhe për mua pak rëndësi ka nëse kjo vjen nga goja e një artisti, nga goja e një profesori apo nga goja e një opozitari. Faleminderit. Faleminderit ju.